Shtrëngimi i kushteve për marrjen e një kredie, por nga ana tjetër, edhe rënja e kërkesës për të marrë para u ha nga bankat, ka detyruar që një pjesë e bankave të shohin alternativa të reja për të kredituar bizneset dhe për të investuar paratë e tyre. Banka Kombëtare Tregtare ka ofruar për herë të parë në Shqipëri kredin përmes çekut ku bizneset të cilat janë kliente të BKT-s mund të shlyejnë pagesat e tyre me kompanitë e tjera përmes një çeku që nënshkruhet nga pronari, por pagesa bëhet nga banka BKT. Sipas drejtuesve të kësaj banke, normat e interesit dhe kushtet janë pak a shumë të njëjta me dhënien e një kredie, vetëm se në këtë rast aprovimi bëhet brenda ditës dhe afati për të paguar këtë çek kredi është 6 muaj. We also notice as a result maybe that most of the lending in the country is against physical collateral. Ne shohim se shumë ndërmarrje nuk kanë më kesh në këtë mënyrë me anë të këtij çeku. Ne synojmë që t'i ndihmojmë ato, por edhe të rivitalizojmë ekonominë. Shqiptarët në tërësi janë shumë të hapur ndaj risive dhe ndryshimeve zhvillimore. Tregtarët shqiptar duhet të lënë me një anë shkëmbimet mall me mall dhe të fillojnë dhe të përshtaten me instrumentat bashkohore të pagesave. Kjo do të ndikojë shumë pozitivisht si në mbarvajtjen e bizneseve të tyre, ashtu edhe në zhvillimin e ekonomisë në përgjithësi dhe sistemit bankar në veçanti. Kredia me kolateral çekun është një alternativë mjaft e përdorur në vende të tjera, pasi sjell zgjidhje të shpejta për biznesin. Në kushtet kur portofoli i kreditimit gjatë 2012-s, por edhe gjatë këtij viti nuk po një rritje, edhe Banka e Shqipërisë ka miratuar së fundmi një paketë masash për të nxitur kredin dhe për t'i ardhur në ndihmë biznesit.